Ministri i infrastrukturës Pal Lekaj së bashku me bashkëpunëtorët e tij të martën bën inspektimin e punëve të cilat janë duke vazhduar për zgjerimin e hyrjes së Prishtinës në Veternik. Ministri Lekaj tha se ashtu siç janë zotuar, ministria që ai udhëheq do të mbështesë të gjitha projektet që lehtësojnë lëvizjen dhe komunikacionin e qytetarëve. Ministri shtoi se ajo që do të dominoj në qeverisin e ti është saktësia e projekteve dhe se do t'i mbështesin të gjitha projektet ashtu si që parashihet në kontrat. Ajo që do të dominoj me këtë qeverisje është saktësia e projekteve, mos prolongimi dhe që ne t'i mbështesim operatorët ashtu si që shkruan në kontrat dhe mos t'i vonojmë pagesat, por do t'jemi këmbullës që edhe operatorët ekonomik të jenë të ndërgjeshme dhe t'i kryjnë punët me kohë dhe nuk do të tolerojmë që të prolongohen me 5-6 vite apo me 6-7 muaj kur projekti mund kryhet saktësisht për atë që janë zotuar në kontratë. Ai ka deklaruar se një nga punët kryesore që do t'i ndërmar kjo ministri është çështja me shpronësimet në mënyrë që të mos shkaktohen vonesa në realizimin e projekteve. Për këto 10 ditë që jam ministri, e kom vrejtë që ndër problemet kryesore është shpronësimi dhe ne jemi zotuar që nuk do të ketë pengesa, do të bëhet paraprakisht elaborati i shpronësimit dhe me kohë do të kryhen këto çështje, jo kur të fillojnë rrugët, pastaj më prolongu me vite të tëra. Lotin e, unë i tregova dhe ministrit, do të përfundoj para afatit, kapacitet e kompanisë jashtëzakonisht të plotësuara, edhe seriozitet është shumë i madhë. Përveç në krye të Veternikut e kemi problem shumësor të cilin besoj që do të zgjidhim shpejt. Pritet që deri ka funi i muajit tetor, ky lotë ne të jetë përfunduar përsisht. Në lotin 2 kemi vështërsi gjatë ekzekutimit, në anën tjetër të kësaj rruge, sepse kemi rrëshitje të shumta të dhëta të cilat nuk janë para pa më përpara në projekt, nuk kam shumë askush me para pa, ato janë që ndodhin për shkak të konsolidimit të tokës, por edhe atje nuk do të vjeci me kryen e projektit. Ky aks rrugor është me gjatësi prej 1.5 km, i cili ndahet në 4 shirita, ndërsa e gjithë vlera e këtij projekti arrin rreth 3 milion euro. Afati për përfundimin e punëve në njërin aks rrugor do të jetë brenda 125 ditëve, ndërsa aksi tjetër do të përfundoj brenda 110 ditëve.